Ky takim që bëjmë sot, takim sensibilizues për perëndalimin e kultivimit të bimëve narkotike, është pjesë e programit të punës, e misionit dhe detyrave që ka institucioni i prefektit në bashkëpunim me strukturat vendore në nivel qarku. Për sa i përket punës për vitin 2018, ajo që do jetë detyra më rëndësishme krahas bashkëpunimit, koordinimit të punës që do bëjmë bashkarisht, shkëmbimit të informacioneve, detyrë që ne kemi përcaktuar me planin e veprimit është që duhet të krijojmë atë hartën e sipërfaqeve, të tokave, të pyjeve, të kullotave ku janë kultivuar ose potencialisht mund të kultivohen bimë narkotike dhe të bëhet kontroll efikas i territorit nëpërmjet angazhimit koordinuar të gjithë strukturave përgjegjëse në nivel qendror, vendor të qeverisjes. Pra kjo është një detyrë të cilën do ta bëjmë bashkarisht dhe do ta realizojmë shumë shpejt. Ne sot don qëllimi pra është që edhe të jetë takim pra sensibilizues, por për të përcaktuar edhe detyra se çfarë do bëjmë 2018-ën me angazhimin total që don kjo do jetë një temë e harruar, pra kanabisin nuk do jetë më pjesë e jetës së qytetarëve, po njerëzve tanë. Duhet garantoj se angazhimi jonë është maksimal për të parandaluar kultivimin, mbajtjen dhe shitjen e lëndëve narkotike, duke arritur objektivin e qeverisë shqiptare në minimizimin dhe zhdukjen e këtij fenomeni me qëllimin e integrimit në vendin tonë në familjen e madhe evropiane. Ne si polici kemi vendosur disa objektiva me qëllim për të parandaluar këtë fenomen. Në drejtorinë vendore të policisë Tiranë është hartuar urdhri dhe ngritur grupi i monitorimit dhe kontrollit me përgjegjës shefat e sektorëve të drejtorisë dhe ka filluar puna në çdo komisariat policie. Janë përpiluar shkresa për bashkëpunimin dhe koordinimin me institucionet ligjzbatuese dhe të gjithë aktorët që përfshihen në këtë proces. Parandalimi për ne si drejtori është sfida më e madhe, kështu që nga janari dhe në vazhdim deri tani shifrat janë shumë inkurajuese. Si drejtuesi i këtij institucioni shpreh angazhimin tim dhe garantoj se personat përgjegjës do të ndëshkohen nëse bën pjesë e paligjshmërisë në mbjellën e kultivimin e shitjen e lëndëve narkotike, së bashku me të gjitha strukturat e drejtorisë vendore të policisë Tiranë. Për vitin 2018 duhet punojmë me përgjegjësi dhe vendosmëri për të parandaluar identifikuar dhe shkatur çdo parcel të mbjellur, sekuestrimin e çdo sasie të konstatuar dhe vënien para përgjegjësisë ligjore të autorëve, duke bashkëpunuar ngushtë me prokurorinë e rrethave gjyqësore Tiranë dhe Kavaj. Kontrollet duhet të vazhdojnë dhe të bëhen jo vetëm në zonat që janë kontrolluar një herë, por edhe në ambientet e mbyllura. Duhet të rritet bashkëpunimi më shumë midis shishit, SHÇB-s dhe strukturave të tjera, agjencive të tjera që kanë detyrime për këtë fenomen. Sidomos me pushtetin vendor, dhe ne duhet të bashkëpunojmë më shumë për ta parandaluar këtë fenomen. Duhet të forcohet shumë pjesa e goditjes së grupeve kriminale. Nuk ka tolerim për askënd dhe për asnjë lloj justifikimi. Ajo punë që është bërë në 2017-ën duhet të vazhdojë dhe përgjegjësia është që nga drejtori deri tek më i fundit, prandaj duhet të qëndrojmë fort dhe të ushtrojmë forcën për sa i përket kontrollit të territorit. Pavarësisht nga operacionet që ne mund të bëjmë në rang vendi, janë drejtoritë vendore, jeni ju që duhet të bëni kontrollin e zonës në mënyrë sistematike dhe të përhershme, me qëllim parandalimin e këtij fenomeni.